Na tha finale, mas 2 jave tha po të përcjellim mu, o din. Sa kufira kanë këto? Këta kanë marrë kufira, vlla, qko, për 2 vjetë me najcu. Ma shumë se Arditja? Arditi pa ka marrë. O Loni, motër kanë marrë kufira për 2 vjetë me najtë bik. O, jo. Me mësi që kina dimu me pruktu thos. Mi po ke teshat e Valla tyne. unë e kam tesha një kufer. O strategji. Që të kanë harxhu teshat, do me thonë, dia të shtëpia. Unë një kufer kam. Kam qef hala mi po mrena, po këtu du të më kallzu më shumë. Ja. Ta, mirë. Mirë dhe tash. Edhe jo mi ju, edhe një tham, unë një sana kam mësu Nuk pa është keq. pësu më gone. Nesër t'jap gjysore mësim, qofse do. Nuk ban me ishu që nish pas kone. Kena bukra, kena shumë respektume, kena egon që e përmend të të në Po s'kam nominu, o, o, Kush është be? Kush je be? Tu bo skena pa lidhje që shpo bojmë këtë prej që kena ardhë, nuk dalim prajmë ty ashtu ishti hund, na për qifta, na për sene, vene në them thash, do me thonë, unë edhe nëse dal të hanën, ose të premte, kur ti bjen me dal, dal me ftyrë, as nuk më ofendu kërkon. Bravo, e çka, e çka, e çka, për çka keni ardhë bik? Çka keni ardhë bik? Me bo Mund po ti. vallen? Andra këm pas mund po. Me vazuar? 6 miliard. Pa çka, aj na ka kena thënë, qysh ofendu. bo? Ajde, ajde, E, ka thënë qysh bon 6 miliard. Çiftira ardhshëm. Ka thënë qysh bon 6 miliard. Që don publiku me po, që don publiku me po njerëz realista na lën mrena, që don me po fake si puna juv na qet neve. Me, ka me dash si bien teme, ka di zoti ku me shku, nëna shumë të ka uru. Hajde. E, bravo. Bravo, bravo. Ha? A të kupton? Ta? A kam drejtë a s'kam drejtë? Ha? A jam jaftë? Po, se këtu kini ardhë, këtu kini ardhë, dha me flejt, edhe me mësi që po të qonë prej gjumit vllau i madh. Po. Klodi, bravo, Klodi. 6 miliard, ej, 6 miliard klikime, thot keni fol gabim. Unë e klip ku me investu. Hajde. Nusja jonë e bukur, e bukur, e bukur. Po në akcent si filutur, si filutur, si filutur. E nusja jonë e bukur, e bukur, e, e bukur. Po në akcent si filutur, si filutur, si filutur. E nusja jonë e bukur, e bukur. E, apo këqenës, po këqenës. Hajde. Nusja jonë e bukur, e bukur, e bukur. Qu? Po në ana iki. Që kjo që vjen me Qa shku ma mi kjo? mbledh, mi mbledh. Që kjo shka është me shku mi mbledh. Bëqe, dridhe tu deshani me lezet, si një zanë e bukur, po më vjen, e bukur është madja, kur kërcen sor kallja, dridhe u dheshami me lezet, si një zanë e bukur, natën e mirë motra, po vjen, e bukur është madja, Dolce. kur kërcen sor kallja. Dolce. Shijoje të ratë premtën, kitë respekt veçan që ka kitë është i pikejtve. Tash edhe Ah, syzat kanë me unë t'i e bajë. respektoj. Unë e respektoj. Kjo ka pas respektin të gjithë. Po, po, të gjithë, po. Natën e mirë mot. Moci. Benitës. Kana gjegji ka gjatë 2 javë e gjysë. Ej, kanë marrë 10 torba, 12, thu se po vinë rrinë 2 vjetë këtu. A din, 2 vjetë. Ajo Jasmina boni gjithë ato shkoj për 2 javë. Se i nominove ti sot. Kush e nominoj? Si ke nominove? Vallaj, unë e nominoj deri sa jam këtu ku me nominu. Unë të jam aptos. Pse vlla? Se s'bojmë kur gjo? Koka në Stamboll dhe more, trupin e Lobit nominon në aksham, sa ba thot më falë. Boll një, Se boll bona një keq, gabim. Por mi njoft. Për si njerëz labila jena lodh. E ajo është vetëm edukata jote, se qaj labili ka, qaj labili ajo që po thu ti, ajo është edukata vetëm jote, e juaj, se jeni Po shumës, labil je ti, ti vetë stabil nuk je, se ti se kupton mos tani mastorit, ti a stabil kupton? pa stabil. A e kupton ti labilin e stabilin? Rëndësi ka që sot s'ka me ju zonë gjumi gjithë natën. Lab 6, labil. Edhe është mirë me ju përgadit tesha me njerë, nëse do një ndim nuk ka problem. Bu do për ndimoj? A, me ndimu? Jo, unë s'di, valla, mi palu tesha. Jo, me ndimu, me bo palu, me palu. Ti, mas, ti u dosh mi palu tuat për me dit mi a palu dikuj tjetër. Lab 6, labil. Jo, unë e di, po motra jua e bajti premtimin. Lab 6, labil. Ja, nuk ka nevojë se nuk, nuk familjen time nuk përdorim asnjë fjalë. Pasha, zotë nuk përdorim. Ne nuk përdorim asnjë fjalë. Qërë është pa lojtori fort, do me shku në finale. Dëgjo, dëgjo, une a shkoj, a nuk shkoj, e, ju po mirrni vetëm me mua këtu. Po, ti po, ti po na kënon. S'du me të thënë. Po nuk e din. Pasha zotin e di. A do të shpjegoj? Nuk ka nevojë. E çaj bjen po. Nuk ka nevojë me... Po s'du me dërgu. Se vjen turp. Do më thënë, për një fermë. Dëgjo, ju qeshni, ama vjen turp për një fermë, për një fermë, Po. me dal, asi fjali. O la, po nuk është shumë, me fjale labil. Unë nuk e di ku keni ju ftyrën nesër me shku Labil. Të një... Bjen o lapa, të shka bjen labil. I lëviz shumë. Stabil. Ju stabil, po labil. Pas bizar, bizar frangjish është. Bizar është. Jo, s'është bizar. Bizar. Labil është njeri që është i lëvizshëm, sikur ti. Jo stabil. Jo stabil, që, që ndryshon. Une, këtu të kam Sot për shembull je përla me Ludën, jeni ofendu, jeni shan thojza, tash rrini për unë? qa. Që kjo është kur je Ato labil. Unë këtu jam me një Tash lojë. shan thojza. Unë i doj Po do të lojë. Ja, ja. Doj sane. Ka thonë shpion, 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 shpion. S'ka lidhje, tash edhe e ka përçon. bindje na peq ashtu, tu Kjo nuk kupton është si shpion. stabil, po je labil. Nuk s'ka është lidhje. shame. S'është S'ka lidhje. shame. Unë i kam thënë diçka krejtve. Unë la- Prej ditës parë. I Ju lëviz mos më shumë i besoni bjen. në lojë, Jo i asnjë përqind. vendost. A të kam thënë aty? A i kam thënë tyje? A kupton? Nuk ka nevojë këtu me besu, edhe unë si besoj askujt. E respektoj. Unë e kam shfaq respektin tim, labinotin e vërtet, kur ka qenë momenti të dojqe. A është ashtu? Te kushtrimi e kam shfaq kur labinotin e vërtet. Te ky. Po unë e këtu shfaq, e kam shfaq, domethënë e kam tregu veten, ka veten kush jam do një vërtet, do një moment. Kush jam i vërteti. Po këtu nuk jam, ka raste që unë nuk, nuk jam, unë nuk jam vetvetja këtu, sepse s'du me qenë vetvetja. Unë kom marrë me Kqyre, lojë. kqyre, A kupton? kqyre fenomenin. Klod, Lodrimi e merr Benitën jashtë për me zbulu, Klodi fill shkon për mas. Kjo është s'është normal, vëlla. This is crazy. Sa ka, a? So, sa ka Londri fort bi Klodin. No, Klodi po lau dhëmbët. Okay. Benita edhe Londrimi po flasin. I love, Klodi e ka zemrën shumë të mirë. Ata e shoh. E ngrati po del keq, çmoj gjatë lojë, gjatë, çmoj po s'dihet, ndoshta. Sa drotën. Jo, jo, pa krej. 5 minuta. E, mëre motrat. Çfarë strategjin keni javën tjetër, motra? Jo, më falë, këtë javë, mërë. Harova. Tën me qatë ftesë që ja ke bu për atje, për çka i ke... E meriton për shoh Zotin. Sot... Emrin e bukur o Olta. E, në fyt mërë më ka met sot. Jo Olta, Si ja kom nis me të kesh ty veç kur mu ka gju. kushtrim, A, thash shaki, Olt. kushtrim. Gop. Ja, të ka gjyqë sy. Olta ka qenë vet Big Brother. A? Tash a e ki qenë, gop gop, se të dosh me Po, luftu. po, po, Go, go. ama unë e po thëm që... Qa je ftesë që ja ke boti për Met Gala, A më fal. ka ndiku, edhe në momentin e parë që tu... Sot du vrejt që është foncja jote. Po se e kupton lojën Në teme. momentin e parë që të kum përmend ty, unë e po të kallzoj, me ultën kum nejt shumë përpara. Qysh kinajt po Që pa. që ka dit me mu gjujt. Kinajt po pa shumë. Në fillim kur jena i. A ju konë mëre këtu ka nejt 5-6 dit? Olta? Po. Ka nejt me ju Big Brother? Ose dina? Po është zotëri të bajnë. Jo që ka hu, po orë ka nejt 5-6 dit, si kur gjeneta që ke 24 orë. Olta Orë o kon me ju shtu mrena? Po de? Ja për mos baj gare. Jo, më vënë e kara lepe për zot çfarë. A së po me besu kurse. Jo, më çfarë. Po ti e hi një javë mas neve, vlo. Lepe. Lepe, ti pitë për putu E pitë. që është ka po tha? Olta ka qenë Big Brother e, de, e din çdo emocion. Ama mënyrën që mu ka gjujt mu, Me drejtë e ka pas. Pse me drejt veç pse të mbrojti ty a? Jo se, a di qysh? Ja, O, gjaku ziki. Tani formi nesër. se prane. Do me thonë, prit, prit, po lidhem te kjo temë. Mas pari Olta aty, për mua është totalisht gabim, veç për faktin që as nuk e ka lënë me maru fjalinë. Po unë u vëzu. Kush? Po Olta. E çka po nervozohesh? Pse kjo, kjo, kjo do më Po thonë... ju nuk e di pse keni kryer këtë përshtypje që opinionistat gjithmonë e kanë me drejtë. Bash. S'është ligji më çka thot opinionisti? Sa është dhe? Sa është? Jo, I'm sorry, jam Jo, jo. Derisa një banor ka drejt me shpej mendimin 5 herë për 10 situata caktume, dytë, në fund kur ja nis ky me thënë me fol diçka i met në fyt si qa, nuk e di. Thjesht është e drejtë. Olta, Olta ka qenë Big Brother e ka qenë performance. Ajo priton me nejtë chill. Ja, ajo tha, ajo tha ti kur rri këtu, që s'ke drejt, nuk i tha, Po, jo, jo. nuk e di. Une e kuptova që ajo për të mirë teme pat. So unë e di sa ma të të mirë në Olta. Amo, ju në qatë mënyrë, unë i kom thonë, s'di sa here, Olt, Unë opinione. pak ma but. Valla mu, po veç më shka, më ka thonë një Nora, prajmat, në 5-6 prajma rënë, unë më të dush me dalë jashtë piloja. Ajo më ka thonë, ti e lojtari dop të shka mos kur se ka morë me vëmendje. Jo, për bro, me një shka thojnë në sena. Mu më ka thonë, O, po, amo Nora ka thonë mu pra tri veç javë merë lojtari. mërzi që, qëre, unë e të kisha ditë në fillim, i kisha premtu edhe vetë diçka. Nashta me të gala jo, po kur gjë, kur gjë një festival ma të lehtë. O femën klas, Allah. Po mirë dhe mirë, amo që ato që ja ke premtu ti,